natë nga tjera bedresia. Qabon, si. E një me orë hënë, edhe nëse dhe qysh, edhe në masin e ra që tash një veç që të bashkë që tash me folë, edhe në qysh shumë interesant, qysh edhe në ka njerë ka nevoj njeri, edhe në... Po qysh, tash në interesant, se në qyri. Po dhe po, po parëm në të folë, parëm e në edhe ty po të kuptoj gati. E këse, që kështë të thonë, e këse, Orhan, e një me, qëfar fëmi një jeti ki pas? Gjështë të i kam bajtë për parat. Saron, në kry i kanë qitë krejtë. Po, forma më primitive e transportit dhe veshë ka funksion. Primitive, po, që është të së ti, a i do në e... A mirë të pëkshë thonë, a i mirë dita, në e... A të më të me... Si ve jethet me mikshtineve, posh familjem, be. Si kesh larë, kesh në qerë, dhe e tani në klasë të pare, mësusja e kejt ato i, se me Saranda... Të profesori batit. Saranda. E? Ah, pas ka shku. Qo bu me kërë, bërë? Kur gjo s'u bu, najmë? Kur gjo s'u bu? Kur gjo? Kur gjo? S'po ma blenë prindi, qato pare mi mërë edhe... Edhe tash? Najmë, une menova, diçka me t'kallzu drejten. Po, me pas mujt, atin... Me pas mujt, diqysh, me mi gjeti mu, që ato pare, 1.000 euro bërgj, fort hajrë kishe bota dish. Aha, të dhëm, ti e din që problem s'ka. Qësa e kum gjitë në zemi në shpeja, din? Aha! Dhe radiatora, dhe një në tashe vjetër, s'po për shumë në zia, e shpeta i kum qitë radiatora. Që le pja kokës, që ku është, ka, a këto, shtu kështu si vjën sen, zdi nas me është gjumë. Qa thot, diqka, një vjën gjumë, qa? Ha? Ha? Që të dhëmë të kanë zënë e konë i dyshën qatë? Laminat, urna, urna. A për mjep qato 1.000 euro që i ki për një kohë shumë shkur t'i kthej, valaj? Mëri, për mili pare, bërsh për mili ka? Po dhe? A je normal të lom? A je normal me në të gjubona i pasën t'i mili pare? Do me thonë ti nuk për mi gjenë, nuk për mjep qatë? Nuk t'i jap të lom, mësën bërë, mune me ta bo një të mirë. Ti pagu i 250 euro £150, që të lëmë... Do me thonë nuk për mi gjenë, a? Para pagimin? Jo, mas ma bakë këjtë e trash, të lëmë, nuk t'i gjenë, bu, 250 euro t'i dhash 500 makjato i pagova, edhe 250 ja bitin tjetër për 500 makjato... O, jo! Qaj një mletë bëqë të? I, piti dhe në po qëpër e Sarandës, kjo t'i gjenë, Libja? Saranda, një me, këqyri u bëqë hupni se me, sa në që t'i hupi uve me Saranda dhe li gjenë, qjo? Lene kejt, lene kejt këtë punë, lene kejt, lene kejt, lene kejt këtë punë, lene! Kësi, për që ki fjolla, bre? Pa, pëndi njëri lene kejt që po thot, lirë! Shuj, bre, ti pash zotin që m'kallëzon në hanë, a ku? Jene, bre, Sarandë, punën deshti me t'bot, mirin, të mirë, njëri s'pa do në t'i retash! Orhan, bre! Sarandë, hajlo dha, munir dha, Sarandë, dhe pare për pëmduon, adin... Sa? Po, Saran, po mduhet që ty ka një mishë, jo ka një mishë, po bashkë një mishë fix, po mduhet, adin... Po. Edhe? E, ka shëllë betë, nësë ke kursy, a mund mi gjenë, a mund mi... Adin, atë të kemo, a mund mi gjenë. 1.000 euro, o ne... Leje bre krejt! Leje krejt këtë punë, lene krejt! Lene krejt, mësë të mështini, aty edhe në punë këtëni të matë, lene krejt! Po. Edhe mos të mëcukat këtu, po veti këta dy që ka pëdojnë me pi, hajde mo! Qa pëdojnë me pi, qka pëdojnë me pi? A thot qka pi, mërë në, qka pi, une, si gjëftë, Saron! Mu djafë! Këtë dhe të mirë! Mirë ditë, adjem. Kua gjëdhe që u bu? Kara mërë një tullë e madhe në kry. Ku? Kryde? Pa, po, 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 shesh në kry, po, ku, ku, po, kam? Qa të lëftë të banesa? Po, ndërtojnë do edhe une... Pahire e preka një të ras, kur kanë ras kjerët, baba! E mbi skele ishkon një blok, në katin e pesë, po. Po shqyqyr, shtova. Shqyqyr, ajle! Shqyqyr, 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 sh
Se a do mi pi hapa të lezja? Jo, bi ka ndalu mjeku. Tha që gabimisht i kom pi që një vit. Uuu, këti i pasan, të pasan ra mi pi mrak, thote. Në mërë gabimisht që një vit. Edhe më tha që ato dëmtojnë drastikisht kujtesën. Jo. Edhe ma kanë dëmtu pak. Ja, kujtesën, a? E mos karë kamionit e shpia e ti si atje? Po centrifugo, pasha, shpirtin e nonës, centrifugo, Elias. Po ku shkojnë bashkë ty të gjendo taksirate, rap të gjojnë të kapin të knasën me ty. Tulla, ka shku ka rap mi tull. Shta shku me reke? Ja, ja, nuk ka bashkë shmi, ja. Lezi, a je mirë, lezi, lezi. Që shëmë thire? Tash, a je mirë lezi, ja. A, mos ashtu, nuk t'ka hije. Saranda, Avnija, është tu? Jo, nuk ka këtu, ka da. Deshta me lujt pak letra me ta. Letra? Po. Hajtë, vjen, a gjaj lezi. Kok? Na jem. Po du, diçka mi o thonë. Ku ka bo puna keqë shumë se kë lezi ku ka mirë. Ku ka shnosh, po gjetë, ku ka këfilë. Ajo, maj, këfjallë shumë do. Shumë me këfjallë, po qëfarë? Minë të lomë qërë si citrolanë sen për vetën zë dinë mësë në bëhaj garë. Më reti, a e njëve që tha, ku është Avnija, po du me lujtë letra. Të lomë batë që është kjo është në hitë së tenë kushë zë dinë për vetën që këfjallëve. Saranda, unë përshkoj në kushinë e ku ljën Avnija i thush letë vjen atje, se doj me shtru një luj. Pa, pa, që i ubo, a gjë e lesë. O, Naim. O, ti ki lujt, dikur letra, po jo. A, të shtrojmë një. Ja, i kum lonë e lezë, pe atë ishtë me pantola mos, se qesë. Edhe ma mirë. Ma mirë, ma mirë. Po shkot dy. Që, të këzina, vesh pak, këzina me një. Këzina. Po. E kom një ide. Që e të po më ide, bate që të leta naj? A për da me lujt? Po, mërë që zhjo, dhe që nuk lujnë, kështu lujnë vesh me pare. A për ti nuk ki pare? Kësht s'ka pare, pëse po ma mërë ftyrën, këtë me mërë ftyrën, s'ka pare. O, edhe ma mirë. Në do thonë shëllë 14, apo? A ja, veç 10 që unë në zdi 14. A, ja, për thmi është. E, veç do, që ki qef me li 10 që në lujmë që s'ki qef. Mirë, prej. Hej, kure pas kanë qitë këtë tavullin këta këtu ve? Shpoti. Në majmë? Edhe fundi është që kretë kemi si në të lundun në një vetur. Në së pak ti, në majmë që kja... E qysh nëryshe të lëmë, hajt, hajt, ti pra, kalëzëm, qysh mja bo, qysh nëryshe? He, o këse, o Naim, he, qëke që pojle deri qëta qëtu me orhanin, me gjelozin, a, ke film, apo? Film, nështë. Po, e kumë por, hajt, e kumë por, më fundatin që vina ta që gjuhën këtë nalë me shkelma, që gjuhën këtë tipi me që gjithë, që i ka për qajtë të lejtë, shto, që i vjen i kalëm, hetë bre, bolë, më punon e i Gjelaz, të lomë, domë. I shala kjo, vajza nuk ka marrë vesh nëj sen. Po le, që saj që a marrë vesh kjo, të lomë. Kalëzëm ti mu, kur vjen a gjavni? Ish dita? Në ti vale? Mës ti shardë dhe pak ish bo mirë mrama ganimet. Ku jeti deri tash? Menitën! Menitën, një me, e ku ajo Zoja? Ajo Zoja është smutë që i ka ra gripe dhe s'po mundë të muqu. Që, edhe nuk po vi kam pun heqa, po? Po de. Shumë mirë. Jo, po fërtë mirë. Orhan, unë jam e smurë. Qësh pëthuti, Saran, qëka e të thonë? Që ashtu jam e smutë. Nuk e ko menën unë e mi kry dy puna. Punën të e me kry, pa punën e saj nuk du, të ki fundi qaj nuk o punë e mi aish, kur të e me kry punën e saj, le të kryn. Unë e jo, që? Do t'i knej, Saran. Sarojka! Unë e kry punën e nitës në banak,
Ti e krynë punën tonë e jashtë banako, mërë me shpërë. Johan? E unë? Qysh ty, Ganimet? Qysh ty? A mirë përdo këtë vitja, Ganimeta, vetë me të ashtu aty një ojka, me të bërë Ganimetoka. Për hecë, ben, kuzhinë! Shikta... Hej, me juve po flasune! Oh, Gone, shkobre që aty bëna një meze që do u le djathe, diçka tjetër që të kesh. Nime, e kështë tha ty këto me hi? Gone, me qëto një zeterë, shkopi diçka që aty. Mu po mi jepa? Po dhe, meri, meri, hajtë. Jo be gjaltim njëherë mi jepe, masë një mi lypë pas një sati. Hajtë që! Nuk ti lypëre të zagone është në parën gjepë, hajtë i këtë. Mërë? Qëtë ljabinot? Që, vësh pak qësh ngut, kjo mësë ngut. A do të mi bo ka tri këtu, a bo, ka kënë këtu? A, unë se di, te e dhe në to. A, vësh pak dhe... Që, pëta qësë qëtë në gjasht. Opa! E mshela. Ja, ja. Po, vala. A, një qënë, dy qënë, tre qënë, katër qënë, pesë qënë. Shumë mirë. Unë të isha po lujmë ka 50, nuk do ishe. Me shevesh. S'kem qa bojnë. A përdo në ma? Po që s'po do ma. Ka sa? 400 një dorë. Që, 400. Po ma mire kena me shkru, bre, dhere 101. 300 be ma mire kena një dorë, apo dhere 400 një dorë. Ah, mirë, anej, hajtë. Shko, bre, o, mirë. Që misën? Mirë. Djelën, mos luj mo me ta se ti fitan krejt paret. Be të zagone lemrat, lemrat, apo me mnorat. Hajtë, bre, gane qatje, hajtë, hajtë. Hajtë, shko qatje, mos të rriqë tu, hajtë. Unë e Orhanit i kalëzëj që tash. Lembre, lema shpirtin të qitë në të zagone, lemrat! Jo, po e hekëm diqë ushatë në gjyrë në bardë, adin dhe pilit një ideja jam, kemë vëtë kuqe adin, e ta një dashtë mjekit dhe ato fotografit e sënit i së Orhanit e të arnises. Orhan! Orhan, a po vjen bre qatje, hajti qatje se aj ma gori ati. Po ma gori e bre! Une edhe koka. Ja, ja, veshti, veshti le kokën, veshti... Po, nuk banë, veshti. Kadar, kadar. Në të shtonë me orë veqone, në të shtonë me orë veqone. Plehoni është për të dytë. Nuk do këna serios, të lëmë. Hej, oke, që të pa që atë një gjusë tango pjeshkë edhe një tango pjeshkë gjusë? Hinë bre që ti vetë, Sarantë, hinë që ti vetë. Hinë që ti vetë, një me, a më rëvesh. Që ke nuk o punë e një, që ndash mi që ti mos dash për si që që? Pre të venaj më në shpa. Orhan, pijet. Unë e më, se me vetë, unë e ty, a po bëm film ti për një me, a? Se ti nashta. E se me vetë, a ko aty filmat vajzave në film, mrena? Qysh? Qysh. A ko, a luna i qikë në film, film i vajzave mrena në film, a ko? A po, se ditash. Të këqyrim. Nuk i qka këqyr në em, nuk i qka këqyr se që para syvem ki. Unë e kum lujt në për spot, ajle mos për lujt në për firma. Kër bëqa atut në edhë që këka për shmirë, kur se kumë rejt? Ajke mojt... Saran, qar kulo, hajde, shtë, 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 shtë. Me mdo në em. Qka ta, me mdo në em? Jo, sa rojka. Po me nënë që për një me po gjiroj filma. Psa si jeti të gjiru filma? Gjere, gjere, Qitë mëre mo? Që, më zëmë gutë, se ma herë të më gutë edhe u paluen. Mire ka djali, më se gutë, ka dal dole djali jam luj, hajti. Shuj bre të zagane? Shuj bre, se nervozje të mbollim i krytë, kom të ankonë. Që? Se më që bo? Më mërë hajban më sjarë që të të të... Aku! E mshela, unë. Ja, ja. Po, valoj. Oh, oh. Që? A po donë me lujtë, mo? A po për kukë me të shka me lujtë, mo?
mërë më agarë, mërë... Shuj, bre, ti se kone lemra ati, bare! Bare ti lemra ati, amoni të kom! Do me thonë, nuk ke pare. Nuk kam pare, bre. A që e lesë, bre, ty zotit vrafë. Të kruj ke me ljuta, po? A që e lesë, pasha shpirtin e nanës, hajgare, bona, tash, haj pak tarë këto, om nasi njësë, jo e në tu. Haj ke, vesh bo hajgare, sa hajgare të mira i paske. Nuk po mi këthen pare t'jo? Më që pare t'jo? Zotit, bre, të vrafë, zotit vrafë, apo më duke. Apo, bre, që to vesh pak? Po. Që këtu po t'presë. Këtheja se a qa mirësht, këtheja bre, a përshën që është i fukër, së t'i kushtë. E merë që të 20 euro. E shumë mirëja bonë. E në këmë e që këtë parës të, o banë. Cilat para është të, Labinat? Cilat para, thusë, cilat para, parës të dhash ma herët që e bona para pagimin për 500 makjato. Që po du më parë të tashku, që po du më parë. Që po t'interesën ty, bre, që apesht e në unën, që po t'interesën ty. O mi që të Veç në qofë se donë, mi anis, mi bo që ato 500 makjato që i ke lypë, po filloj. Po kujle ati do pare tjera i pate qëtu, kujle ato pare tjera. I hupa, shac, i hupa paret, au knaqe, a e morë vesh kujle ashtë paret? Ku i ke hupë, kok? I hupa të dhëmë me e lezin të lytë me letra. A i knaqe. Ajvan. A, i profesionistën letra, edhe pantolat mi pat morë njëre. Edhe plës i shnosh, nuk e që shumë në njëre. Pobre, pa lofti madhë, pobre, së me qëto u njësë, në thash, këjtë luj mrena, pak me do t'ja marrë do pare, po e kundër të ndodhe. Edhe, ja pas ke fitu, valla pare. A me të lomë qëto pare, bre? Cilat pare, bre? Pare të mija të lomë, nuk mija të lomë. Nuk janë pare tua, kuk, po janë pare të mija. Të mija të lomë, ja najna. E, unë policinë e thiri. E, dhe, a, dhe që të ka dhëmë fetoj, policia, a, dhe në të lomë. Në thire, be, banë që ka dushë, a, dhe, për të mire, dhe. Hajde, mësë, kuk, kuk, le, kuk, kuk, ama, kuk. Ufa. Ejo, kuk. Shoma telefonin, të lomë. Ama telefonin, po të lomë. Që e meri këto pare tua, që e kujti edhe shko dhe qafën me gjithëto. Me gjithëto shko dhe qafën. Dhe qafën me gjithëto shko dhe qafën. Po është familjë. Këtë kam e ti fitu e lezi. Këtë kam e fitu e lezi. Ja fiton e lezi veç. Po jo rak. Gjeri babës, a nuk po fola, nuk vidimi jem. A në në mësë fol, arvejt e ki. Dash, fol, dash, mësë fol. Zavni, nëse ki nërmen mi able qatë kërë, jo? Po, ha, mi able kërën e më bo si ti. Me shkel halkun me kërë, zotin arve. Jo, jo, kë me shkel dikaj... Nisaj të rejë puna dhe e posë. Hej, Agjali, mi qire dhe se Agjali dhe të të pritë që sa në kushinë. Hishma ti budale, pasë. Hej, kur qysh nuk ish ish nosh. Doktori? Po umëre që mi Labinoti në të lujt letra, para me në. Hajde, sari, sari hoj, ka asam zove halal qoftë. Këshu që më po me doktorin? Gane, një viski t'lun, ha? Për ty e lesë? Muni bambi. E ty, Labinat? Një mut, të zemë, heq mu, besha me tek, sot, heq mu! Mërë ma garë. Ej, e, që falëve, po ljuni? Zhën, me vetë letra. Ky sabia që ashtu po kërkon. Au, asë mojë të viva. E me që ka po ljuni, me bombona, ha? 150 euro. 150? Artist? Në zavëne. Hajde për hajna ku. Dheri ta. Edhe një bambu për Elizin dhe. Aha, Allah, po luna e Ivani, ha? Cile? Jënë bo shumë që tash. Mas ha, mas ha. Koka dhe? Ha, po, po, dhe krejt parët ka milion që aty. Tash ka ardhë dhe avni, a kanë me mytë krejt. Qa? Ganimet. Meri qito pije. Edhe shkatje më rana. Edhe thuj kokës let vjen këtu meni herë. Amore vesh. U bo. Shpejt, thuj, shpejt. U bo, bre. Pronto. Po ma mërë menja që tash i shkon koha.
Donë! O, që avni visken, që bambi. Edhe te qupë se për thrasin atë atje. S'kam vakt, thuj me të zekone ajtë thikë që farë pak. Rri urtë ma. Orhan, po thot në kom vakt. Qërë, galimet. Shko të vujaj dhe qëtu shpejt, se vesh në duar të ja. Ha? Ja, ja. Po të ja, se... Hajtë, hajtë. Labinat, po thot na imi hajtë apo vjen atje, se me bëmë ardha i këto, vesh ty t'i e pëndu. Këto po të zekone që am të lujt me njezun, lebrat, lebrat. Artist, ha? Qit letar. Apo vjen a jo? Këqyre këto, këqyre. Qit më rekryman? Që? Kërën, pëse që ka u bërë në falë, a bëjnë me këthy? A të këthy? A, nuk bërë, nuk bërë me këthy, a. Hej, që am ju thonë unë atyune? E të shmu bërë të zakonit se a përshem më utove që i ta letrën qëta shë u bërë. Opa, unë e mshela. Aj, bratë, të që ka në bërë, në mëjti më në këtë. Aj. Hajtë, le bratë, të zakonit, dinëm që ka ne. Makari, makari. Aj, qëtë një përët? Vajde. Qe 100, qe 50, 150. Qe 150? Pro, 100 unë? A, edhe 50. A, valla, s'kam më, zavrej, po vje kjesë nështë ta... Nuk e, a? Hajde, nuk e, qe më. Baju, ka thale a zavrej, se vetë si baba, si birë, këtë si orhoni, e që aty njët jeni bashkë. Qe ma gari? Ka drejt. Ani, mirë, i kosh falë doktorit se më s'ke qelu mu, ta dish, hajde. Fandi, doktor, a po prej në ashoj lesë? Po, që ti e kje rani. Qa ke në fund? Ashtë ta shi hupe dhe qato pare, del s'ka qare. Po, po, dhe po, krejt që aty ko milion bile dhe kryt. Dita, Saranda. Mirë dita, minister. Më bëj një kafe të lutëm. Hej, atë pas kanë që t'u pi burgutar. Që ka ti, Saranda? Unë kam imunitet dhe është e vështirë të më bajnë ata mua atje. E, minister, ku e letër në kopit? Minister, të pas kanë lëshuan nga biruci, e? E, ati këtu. Una? Po, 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 ti. Po nëse ke diqë të dialogosh me mua, mund të vishë këtu, të bendi imë. Po si s'kam, po si s'kam, ti nëjnë. Si s'kam. Mirë, qëfar keni ju, ministrë? Shiko, po, mirë, dëgjani. Mirë, dëgjani. Kujdesë si po silini me mua, se jetën ferë, ja u bëjam, kuptuam? Ministrë, që kofja? Falim dhe Sarandë. Se përse që dhe mëse s'ka përse. Qëfarë të theshin a e bë një jetër minister, terë, e? Gjenem, ketë shumë thera, shumë terë, po. Po e ketë ti, babën. O, minister, që nke bëri vështira? E, gane, po. Duhet nga njerë me këta... A, për prindin, pyte, prindi është në kuzhinë. A, po, mirë. Po. I ka unë të në kuzhinë. U bëjë kikë, hajti. Se besim gatë një një avon në vërshë ndoshtë një. Nije, bre, që është plasë, vështë nije. Vërshë ndorë, vërshë ndorë, nuk u zutë një as njoni si qyqe, si qyqana, vërshë ndorë. Shuj, bre, te! Shuj, bre. Pas familjen shuj. Zotë janë me dëshirë dhe t'ju bashkan gjitë është akse lëja. Pse jo, zëtëri minister, ta që otë artiste, unë është ti. Ja, ja, artiste nuk qotë, a zhavni pa i nëzirë parën e vetë, parët e veta. A qëtë? Oho! Ki mu quqe ta se unë e mshela? O, qka na bore vratis, be na bore të qo, vratis. O, va, me kukri mu, pa këtë pare t'ju. Hede, këtë se qo vara? Me me ministrë bëbë së basi, i kështë i zare pash zotës. Sa i ki humë bërë? Nime e ori ju, pa! E, bre, ne bina test, lutëm qo ma vendin. A, qa i lez, valë me burë se ka dalë, a mi këtë nështë të pare, pak i si hajgare, bon, nuk luj kur, me i heq, nuk luj me letra, ma. Qërë, më qërë marë pjatë i të më kastraves, konë thoni erë mos luj me i të më. Pa, zhavni, bre,
Artist nuk ka çfarë të bëjë. Ojte se gole për ju, pali me arë, ojte se gole. Amore, ma gole, a të thësha më sluj me ta. Hajde të ashti. O, në burë, o, sa një asë këni nërme me mikë të parë ta? Artist. A libre? Jo, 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 zbanë. A ma ove ju kuftë? Shumë pas ka hupi në gratë. O, Eles. Po? Këve janë i mërë djallit pare të avë një. Gane, këve për të ndë. Po? Hisën të Në shumë. Gane, që 20 për meze, që edhe 20 për ty. Ministër, a peqesim? Po si, po si merë, eh? Merë peqesim, vesh, ta dini jo dy me mu, dalavere, nuk ka dhe nuk jecin, eh? Ajde. Prej, Elez. Që? A më për ku këtë në parë të fitu në apet i valë. He, mërë e djallë, edhe t'kam po me hile dhe si ke po hiq. Kush m'ka po me hile? A ta dytë. Pasha, shpirtin e nonës pa i vrasë, lo. Katal, katal, mos të kohë. Brit, brit, brit. Apo dënë me t'kallëzu di qka? Qka po dënë me m'kallëzu, qka po dënë me m'kallëzu? Apo dënë minë zirë paret. Qysh minë zirë? Hajde t'kallëzojmë na. Hajde ti me ne. Se gane, aja fitu në kokës ketë pare ta. Krejt. Gjena, butala. Edhe, si ka po hiqa ta i kam bo me hile. Qënajt. Aji, të zja gane, për kjo qatë që hop të kë qikë, halo njët vetë nuk jetim qëka është asë telepiloti. Limo. Qëka? Tele... Qysh ata pa prapone t'ashe? Që kë, që, po si ti e maj vogli, qysh? Unë, ti, edhe kë, o mërën vesh. Mirë, me o mërën vesh, veç a bën ju si për fundim mos me mu bo e sata, qysh keni qaf mu bo ju e sata. Serant, shko mle dhe pazarin edhe që e mishterit ka dalë, hec. O, ke po herë të halo. Hec bre, kur të thomë saron, merë vesh, hec. O, një mas që të mledi pazarë, amë e është ku edhe në shpe? O, është lirë, hec, hajde. Më falni, a kish pas mundësi bre me bo pagesën se i kemi të probleme teknike familjare. Dhe e qësë. Falem dhe. Falem dhe. Qenë zëtër minister? Ja, ti zëtër një veç pak se... Lez... Unë e ty një dyshe. O, minister... Unë ty ta boj që ta shtreshe. E mshela. O, na mykte me doktor. Lez, hapë, me hongër në i sena, me pia. Po, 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 po. Që... Që... 20 për ty... Edhe... 20 që t'ashtë jepi për... A dani pas vetë. Që e mërë edhe 20 për meze edhe u bohë. Falin dirt. Zëtë i Ravlejt, atë është e mirë, sigur t'i ndroni pak vendet. Ajde, po me dojnë se përbojmë dhe la vere, minister? A jo, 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 po e kam për zarë se në ambyti, zëtë i Ravlejt, në ambyti. Po, mi për minister, i ndrojnë doktor, t'i ndrojnë vendet. Shko problem, hiq për... Ajde, minister, qo, qo. Që ka ndi urdo është të Zdë mi njësit një kafe, a? A, bërë, bërë një kafe të lutëm. Edhe mu një bambi. Jep, doktor. Një dita, ti zëtë një më falë se i kemë disa probleme teknike familjare që bënë... Që mund të ofë në shok? Hezdi në mjash po ashtë familjen. Unë e thonë kom probleme teknike familjare, ti mund të ofë në shok. Një viski për avninë dhe një kafe për ministrin. Ajë, që t'ja... Ti, Saranda. Që t'ja, më the bre Oran që mu i me shku më shpja, më the. Hajë, për toke! Për toke, për toke! Për toke! Më të përshu që të që t'je! Për toke, për toke! O, sotin, me mu për një qatë, një veç me mytë, më së mytë një se... Qaj, me! O, ju, lutë, na, o, i nonë.
Unë ta dini që unë nuk jam fajtori, fajtori janë këto dyra. Po, këto mu lem një veç këto dyja mëtë një qka dëni bëni me to, ju lutë. Qërë e të gojët? A është dikush tjetër në kartu? Janë edhe nuk... Ja, nuk është më kërkush, mos menoni që janë një dy vetë të lujtë kësi letra edhe që e kanë tavolinën plot me pare në guzhin. Mos kjo shkon me një që ne. Po shkojnë e deri atje rujtë e rrume më bësë në qëtë këta. O kërja e pu. Po shkojnë i kushin. A, dhej. Hej, hej, o ti bre. Hej, po shë zotin a pe i kështë jërë mosën se kukuqa po kam qepqe me ditë kushin. Quj bre. Baba e pas ke pe kry pas. Quj bre. E kështë e vel me shivise. E cëllën që e ki kry. Sa me vrashë. Quj. Ajde. Kolegë, mështë në kështë stavë, kështë ojasë një olinë zërë qëjtë. O, vranë një mu veç babën, mësë ma vranë i u lutë. Qëtë, e ti po të një pasha zoti, një... Qoj, bre, se po ta lidhë, Ralja! Që më resi kush më do, kur tha që shtu? Po, shuj, bre! Lutëm, Gjallonja, ministrë, shtetë, lutëm... Kjo është aldia jam e shuj, tash, mshelegojnë. A bon më rrës njerë më nga kalzue, qka po nëpi, qa po kërkoni pe neve, no? Po, qka hamomin kanë me kërku, bravni, pare? Pare? Oh. Nuk kemi pare. Jo, s'kemi. Kaka ti po, nuk s'kemi pare. Kujra fitove 100.000 euro, mërë. Qëtësi, qëtësi! Një ku për dëgjiku fitu 1.000 euro? Qëtësi, thash, dhe ti qëtë 1.000 euro. 1.000 euro i qëtë... Ti qëtë 1.000 euro ti, vaklin. Edhe ti i qëtë 300 euro. A, bënën e ma pak se jo me bugjet Kosovës, e që që ka përsi. A ka mu që i për djerë... Veç djali më smagus t'ja morë në Jukov, e bëni qka të një... Mëre, djali në qikën e kërku... Jo, nuk është kjo qikar, kjo është motra gruslja, motra lytës, ajo në gjune këmë Gjerman... Që qizme, apëshe? Një shumë dyshim pëm duken, ta... Ba, babe dhe Elez, merë një vesht, qitë një parët, se jonë ka dojnë me navra, përshe që shpo? E që s'po du! Shka, s'po Oh, my God!